Rikthejemi në Euro News Weekend përvjuar me të tjera informacione dhe bankat do të reduktojnë numri në shërbimeve në sportele. Vidin arshëm, qytetarët nuk do të shkojnë të paguaj në bank faturat që dëshojnë nga i Albania, por do të kryen nga telefoni. Bankat do të fute në portalin i Albania për të mundësuar shërbime të shpeta dhe në distancë. Lidja me sistemin do të bëhet në fillim të vidit të arqëm për të mundësuar kryerje në pagesave për shërbimet e ofruara nga e Albania drejt për drejt nga logarit bankare. Për të siguruar nga sulmet e mundshme të hakerave, Lidhja do të bëhet me një identifikim të veçan të klientit për hyrje në platformën e e-banking nga e Albania të njët me procedurën që ndiqet për akses të përmjet aplikacionit të bankës. Kujtojmë se këtë vit shërbimet publike në i Albania ramë për disa javë Pasi një sulm i rënd kibernetik i fiku ato dhe mëtej ekspozoj të dhëna personale të cilat vetë, vetëm agjensia e shëgjërisë e informacionit mund t'i kishte. Mirë, për të folur më shumë bi sigurinë në rjetë për të folur bi këtë projekte qeverisë nga janari i vitit të artëshëm për të pasur akses pra në i Albania për disa prej shërbimeve të rëndësishme të përdiqëmëri sonë, kam në studio Gentian Progmin, IT specialist. Gentian, përshëndetje, mirë se e të. Përshëndetje, fajmë dhejë përftisë. Në ratë parë dojë edhe të pyësja, si e ke parë këtë projekte, Nga një janari shumë prej procedurave të përdiqëmëri son do të bëhen në jo më në sportelet e bankës, po në përmjet të jelë benja. më drejten është pak i qudicëm, është pak i shpejt, dhe kjo metoda se si po bëhet pa dhe në informacion e plotë, se si është kjo procedur dhe si do bëhet teknikisht, qëfar aksesi dhe qëfar informacioni do mirë nga logaritë tona bankarështë, Më le pak dyshoj, me nganë cmoj pak edhe informacioni që dhe, që qe sot do bëhet me një sistem sigurie për user që quët certifikate elektronike, për të mos pasur mundësi hakra të depërtojnë. Ne kemi... A mund të në shpegosh disa... pak më thjesht, kam bështëm e në shqyë teknike, cila... Po të shpegojnë me fjalet e vetë institucionit të akshit. Akshit ka sënë që i Albania është një autobusë, që mbledh informacione pa. dhe udhëton në databazat të ndryshme. Pa. Ne që në data e parë që ishën patronazhistët, kemi bërë një pytje që s'kemi marë përgjigja akoma, se si ka mundësi që kjo autobuz i ka mbledhur këto informacione në një databazë dhe ato janë bërë publike. Pra, nëse ti ke një e, certifikat sigurie, certifikata sigurisë është një sistem sigurie që tjep akses në një server me akses të caktuar që ke të drejt vetëm të marrësh atë informacion për cilin ke kërkuar informacion. Pra nuk mund të marrësh informacionin e nusës gentit nëse ke kërkuar për informacion e gentit. Sepse genti ka vetëm një certifikat sigurie për ID në vetë. Pra po, jo qërë? për ID në e familjes së ti. Le më për ID të persona të tjërë. Por kemi pasur patronajisë një databas që kishe informacion shumë më të manë, të mbledhur, që nuk djetë se si, dhe nga shumë institucionet të ndryshme, pra nga ne. shumë sevrat të ndryshme. Nëse flasim për patronazhjistët, i referohemi rjedhe se informacionit, jo zyrtarë, pra pojë, ëh? Shiko, është... Ndërsa Në rastin e pagesave, flasim për një informacion në rrugë zyrtarë. Të, të vim pastaj të, të hakerimi që u bë nga iranianët. Edhe aty kemi të marje të dhënash, ose një video remote desktop që të rgonë që hakerat kishin akses total në të gjithë servrat e institucionet. Pra dhe këtu bie certifikata e sigurisë, si mund të ketë dikush akses në të gjithë servrat e institucion një herësh. Pasaj të vimte të i Albania dhe bankat, mund duke një shërbim që e ofron të privati dhe nuk duhet nuk e dipë se institucioni shtetëror duhet të japë një shërbim dhe të konkuroj platformat private. Ne kemi disa platforma që e kryen të shërbim. Pse duhet të hyrë një institucion shtetëror të ofrojë ditë shkatë të tjilë dhe të ketë një informacion që ne nuk e kemi akoma sa i gjërë do jetë në në logaritë tona bankarë. Për të shkurtuar procedurën, nëse mere një faturë nga Jelë Albania dhe shkoj e paguajnë bank, tashmo mund të paguash Sh... me një herë në Jelë Sh... Sh... Albania. Shumë e thjesht mund të paguash me internet banking nga bankat me numër në faturës e kemi këtë shërbim dhe sot. Do të rrisë se sigurin në do... diqka Pash e shërbim? Po është shumë herë më e sigur, sepse është pagesë brënda bankës, pra brënda uh, sistemi po, dhe software dhe, jo dhe bankës. Po jo në përmjet i Albanias? Pëse jo? Nuk e kemi nuk... neve, nuk e kemi neve mundëshim Shko... për të implementuar një projekt të tjilë? Nuk jam kunder asë avancimi teknologjik dhe jam shumë pro, por pse duhet të bëtë pikërish në këtë moment që ne nuk kemi një uh, fajtor për qëfar ka ndodhë dhe imësot, nuk kemi një mbajtje për gjithësia për qëfar ka ndodhër dhe imë sot, nuk kemi një, e, të, të, një përgjegjës të dënuar ose një kompani që ka bërë disa shërbime në i Albania apo në e, institucion dhe nuk ka mbajtë për gjithësi, dhe të kalëm të një të dënja e më te për fuqie dhe më te për informacioni për të njëtës platformë. Mendoj që duhet të pakëtën, të ishe bërë një një mbledhje ekspertesh bashkë mm -hmm. me institucionin, një dhënje informacionin më të madhë, një marje mendimi, që edhe ne të kemi një rrit e nevojshme edhe informacionet e nevojshme që të tjapim dhe mendimi tonë. Do shta kjo si zhjithë mund të jetë shumë, shumë e mirë, por me informacionit që janë dhe në dhe sot, ka shumë dyshime se si do... Po, në fakt, dhe. e njëse bisedën duke thënë ka shumë dyshime, për mua si specialist ka shumë dyshime. Përse me ndoni kështu? Për qëfar dushimesh e keni fjallë? Shiko, nëse ne arrim të marim informacion dhe për logaritë bankare, apo për levize tona bankare, mm -hmm. informacioni që mund të merët mund të jetë shumë i marë. Nga paguet, si paguet, qëfar ka blerë, me qëfar operon, me qëfar kompani operon, me qëfar biznesi operon, pra janë informacione shumë sensitive, ne kemi dhe rasin e pagave, që edhe ajo është shumë e qudishme më njëra se po, si Po, këtu informacionën e i kemi në bank? Ne i kemi në bank, po jo në një institucion, shtetëron. Pra dhe pagat kur dollin, ne dim shumë mirë se qëfar problematike për hapën në, në bizneset. Pra ishte informacion që ndikoj shumë në, në psikologjinë dhe në jetën e përdiqme të të bizneseve dhe të punojzve të tyre. Kështu që një informacion më shumë dhe një institucioni, po e pasjaruar në detaje, sepse du, du të kemi parasysh që në të gjdoj... Ju dhe... si ekspert IT e, qëfar do një që të sjaruar? Mënyra se si do funksionoj këj sistem mm -hmm. dhe sa akses do ketë këj sistem në logaritë tona bankare dhe në sistemet tona bankare. Jemi ne më të ekspozuar ndaj akërimit e akountve tonë? është e vështirë të suhet, ajo? Mm -hmm. Problemi që shofun është informacioni që do mërët dhe a jemi të ekspozuar të këmbledhja ati informacioni nga institucioni. Pra do kemi një data bridge tjetër më vonë, që mund të nëziri shumë të dhëna tona në qëfar banke operojmë, në qëfar logarish e tjere tjere. Ky është problemi që shofëm. Bankat, me sa di oh. dhe nga informacioni që kam, janë shumë herë më të avancuar, sepse shumisa e bankave kanë marë sisteme që janë testuar në banka botërore. Pra janë sistemet të testuar dhe të shumë të avancuar dhe i huazojnë nga bankat të tyre mëmë që janë në shtete shumë herë më të avancuar se ne. Por kjo informacion që do mbletën nga institucionet do jeti sigur, do jet kjo informacion si informacionet e tjera që ne kemi supuzuar që janë sigur da, por sot kanë dalë në, në publik dhe pritet të dalin dhe shumë, shumë herë më shumë. Kjo Qërë pritet që dalë? Shko, uh, e nisa bisejtë me një video remote desktop që është video e parë që iranianët kanë uh, ekspozuar, kanë publikuar. Për të treguar video në në fakt Jo, në atë video present. teknikisht uh, kemi të gjithë serverat që ata kanë pasur akses. Mhm. Mm dhe serverat që ata kanë pasur akses janë serverat e hipotekave, serveri i uh, tapive, i mos boj, i Bankës Shqipërisë për llogari dhe listën e personave që kanë llogari. Mm -hmm. uh, i targave, i patentave, i gjumëve të gishtave, i përqesëve gjusore, e tjerë, tjerë. Pra, aksesi ka qeni plot. Ata kishën akses për të fshirë këto servera. si që bënë, ditën që ne morëm vërë që ata kanë depërtuar në sistem. Dhe nga ato informacione, me logarit që kemi bërë ne, s'ka dalë asë një e të dhënave që ata kanë kopiuar. Pra, imagino... Po pse nuk i fshinë hakerat? këto të, të dhëna, këto server? Hakerët kanë dy synime gjithmonë kur të përtojnë në server. Mm -hmm. Kanë një synim për të kopiuar në gjithë shka, mm -hmm. dhe një synim për të bërë drop të gjithë sistemi, pra për të prishu sistemi. Për të prishu sistemi. Dhe në momenti që ata bëjnë kopje, synimi është për të shqitur ose për të shantajuar. Dhe unë mendoj që në këtë rast kemi një shantajim. Më shumë se për të shqytur, sepse nuk kemi asni të dhënë në dark web, ku shqytën mm. këto informacione. Jam publikuar që, disa video, cilë a më ndonë se është më shantazhuese për qeverinë shqiptare, unë që, për shtetinë shqiptare. Unë mendoj që këto të gjithë informacioni që po dalin, janë mesaje, shantaji për të mos mësëndzirë gjere më të dë dëmëda. Nuk e di e, formën apo mënyrën si si ata për shantazhojnë, apo objektivin, por... Shqot që gjdoj gjoj që delë është një copës e vogël, për të sënë që kemi shumë herë më shumë. Pra po thonë një surmi, surmi po vazhdojmë? Mendoj që po. Mendoj për të shkuar që. ku, si pas jush? Nuk uh, se kam se si informacion. Po duket shumë e që diqme vënyra edhe coptimi informacionit që ata nëziren. Pra mm -hmm. ata kanë e emailit e gjithë institucionit e Shqipëris, por zjenë e personat saktuar për të nëzirë të emailit. Apo kanë timsin e të gjithë personat publik në Shqipëri, të gjithë popullësit shqiptarë, por në timsin e disa personajëve të saktuar. Pra, unë e shof nga eksperienca si, si metodë shantajimi, pak nga pak për të arritur një objektivët ma. Mm -hmm. Qartë, në fakt dohet të këtheshim edhe një herë të kë i Albania, të kë bankat në thojza që do t'jem pjesë e saj, si mund të mbrojnë qytetarët? kundrejt këti ekspozivi. Duket si kur gjërat nërlikohen më shumë, apo shkojnë drejt një thjersimi në të ardhe? Shiko, unë shof si e shofë si zgjidhje përfundimtare, sepse nuk kesi si mbrosh, nëse ti je i detyruar të marrë disa shërbimi institucionë në një, një e, platformë, dhe nuk ke asë mënyrë tjede. Pra, je i detyruar që ti të përdojsh atë platformë. Në momentin që platforma të sot që ti do e bësh pagesën pa tjetën nga një logari bankare mm. ku ti do japësh akses, je përse i detyruar të bësh si proces. pra nuk mund të ndalosh. Dhe këshu e shoft të, të sforcuar kalimin e këtyre të dhëna. Pra Shqipria ende nuk është gadi për të implementuar. Unë un mendoj që do ishe shumë herë më mirë nëse institucioni ja uje bankave këtë mundësi. Ne i kemi të gjithë bankarat me aplikacionet e tyre, me mm -hmm. sistemet e tyre i banking, që mund të bëhet një procedur që lidhë bankat me institucionin dhe mund të bëhet pagesa nga kjoj aplikacion, Pse duhet të qojmë informacion të platforma një obene. Qartë. Gëntian, të falendori shumë. Falendori shumë. Të rojë një fundi avë sa më të mirë. Qëtë